Diku në pyll jeton ujku Viktor. Viktori ka tre vëllezër, dhe që të tre ata janë shumë të shkathët. Mirë po ai nuk është në nivelin e vëllezërve të ti, ku madje ngeli dhe në provim. Një ditë, prindërit e ujkut Viktor marrin vendimin që ta lënë atë në natyrë dhe të bëhet i zoti për të gjetur ushqimin, për të mbijetuar dhe mbi të gjitha të ulërisë një ujk i vërtet. Kështu fillon aventura e tij për të bërë një ujk i vërtet. Aventura e ujkut Viktor me datë 13 gusht 2023 do të jetë premier në kanalin e YouTube Alptunes. Na ndiqni.